Pasioni për motorët, shpejtësia, manovra me ta dhe mungesa e masave mbrojtëse ju ka kushtuar jetën dy të rinjve në kryeqytet. Keiti Halili, 21 vjeç dhe 22 vjeçari Ergi Dini, humbën jetën tragjikisht mbrëmjen e së hënës në një aksident me motor në zonën e ish-bllokut. Ngjarja u shënua rreth orës 21:20 të mbrëmjes, ndërsa të rinjt ndërruan jetë pak minuta më vonë në spital për shkak të dëmtimeve të rënda. Sipas të dhënave nga policia, dy të rinjt po udhëtonin në motorin tip skuter me targa AP 105 dhe manovrat që drejtuesi bënte duke ngritur rrotën e parë kanë bërë që ai të humbas kontrollin e motorit pranë ambasadës ruse. Përplasja në trotuar ka rezultuar fatale për dy të rinjt, të cilët morën goditje të rënda. Policia mbërriti menjëherë në vendin e ngjarjes dhe bëri të ditur ndër të tjera se dy të rinjt ishin duke udhëtuar pa kaskat mbrojtëse në kokë. Sipas të njëjtave burime, mësohet se motori drejtohej nga 21 vjeçari Keiti Halili, ndërsa Ergi Dini, 22 vjeçari që ishte bërë i njohur për karrierën që sapo kishte nisur në muzikë, ishte pasagjer në të. 22 vjeçari Dini u prezantua si këngëtar në vitin 2014, kur u shpall fitues i spektaklit X Factor në televizionin Klan. Pas fitores në këtë kompeticion, mori pjesë edhe në koncertin e këngës magjike me këngën Pa Frym, ku spikati me zërin e tij. Së bashku me të motrën, 22 vjeçari u bë pjesë e skenës muzikore me disa projekte. Pak orë para aksidentit tragjik, Dini kishte shkruar në Instagramin e tij se ishte duke punuar në një tjetër projekt muzikor që do të vinte shumë shpejt për publikun e që fatkeqësisht nuk nisi kurrë. Ndërkohë, 21 vjeçari Keiti Halili është djali i këngëtares dhe pedagoges së Universitetit të Tiranës Ernestina Halili. 21 vjeçari ishte i apasionuar pas motorëve dhe shpejtësisë. Në profilin e tij në Facebook, 21 vjeçari ka një seri fotosh mbi motor, ndërsa në Instagramin e tij spikat pasioni për shpejtësinë, ku Keiti citonte aktorin e filmave të shpejtësisë Paul Walker, që humbi jetën gjithashtu në aksident me makinë. Nëse një ditë shpejtësia më vret, mos qani, sepse unë isha duke qeshur.